Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ja ku jemi sërish në emisionin tonë Ekopuls me mua Fatos Çoçolin, si çdo të mërkurë mbrëma, drejt për së drejti, ora 20:00 nga studio kryesor e televizionit Skan. Duam të flasim për SEPA-n, e kemi dëgjuar shpesh si qytetar, ndoshta jo të gjithë prej nesh e dim si çfarë është, si funksionon, por ama dim shumë përfitime nga transfertat e parave që japim, çojmë edhe dërgojmë njerëzve tanë, por edhe marrim nga njerëzit tanë jashtë kufive të Shqipërisë. Dhe pikërisht për këtë duam të flasim sonte, SEPA sa po fitojmë, sepse nga 7 tetori i vitit kaluar përmbushen në 7 mars 5 muaj, jemi antar efektiv të SEPA-s dhe do të shikojmë pse na ndihmon, për çfarë na ndihmon dhe më e rëndësishmja sa na bën të kursejmë. Për këtë kam nderin të kem zonjën Ledia Bregu, drejtore e Departamentit të Sistemeve të Pagesës, Kontabilitetit dhe Financës në Bankën e Shqipërisë. Zonja Bregu, mirëmbrëma, mirë se ardhët në Ekopuls. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesë. Kam nderin të kem zotin profesor i asociuar doktor Mateo Spao, drejtori i Institutit Liberal Pashko, UET, eksperti ekonomist. Faleminderit për ftesë. Spao, mirëmbrëma. Kënaqësi gjithmonë. Dhe zotin Ergjys Sefa, ekspert pranar taks, zoti Sefa, mirëmbrëma, mirë se ardhët. Mirëmbrëma, kënaqësi. Për më shumë po ndjekim një insert të parë që kemi përgatitur dhe menjëherë do t'i kthemi bisedës me të ftuarit tanë sonte. Antarësimi i Shqipërisë në SEPA më 7 tetor të 2025-s në sajt punës së jashtëzakonshme të Bankës së Shqipërisë në periudhën përgatitore 2021-2025 përbën një nga zhvillimet më të rëndësishme në sistemin financiar shqiptar në 36 vitet e fundit. Për herë të parë transfertat në euro drejt dhe nga vendet e Bashkimit Evropian trajtohen me të njëjtat standarde dhe tarifa si brenda vetë BE-s. Në vetëm disa muaj deri në shkurt të 2026-s, përfitimet për qytetarët dhe bizneset shqiptare përkthehen në miliona euro kursime. Para antarësimit në SEPA, një transfer në euro nga Shqipëria drejt një vendi të BE-s mund kushtonte nga 15 deri në 40 euro në varësi të bankës dhe shumës. Me hyrje në SEPA, tarifat janë ulur ndjeshëm. Për një transfer bankare 1000 euro nga Shqipëria drejt Austrisë për shembull, përpara 7 tetorit 2025 tarifa ishte 27 euro. Sot është mesatarisht 2.4 euro ose mbi 10 herë më lirë me Bankën e Shqipërisë që ka vendosur tavan 3 euro mbi çdo transakcion hyrës. Duke marrë parasysh qindra mijëra transferta mujore nga remitancat, pagesat për studime, furnitor apo shërbime, kursimi total për periudhën tetor 2025 shkurt 2026 vlerësohet në mbi 14 apo 16 milion euro që kanë mbetur në xhepat e qytetarëve dhe bizneseve. Nga ana tjetër, Shqipëria përfiton çdo vit mbi 1 miliard euro remitanca nga emigrantët. Ulja e kostove të transfertave do thotë që një pjesë më e madhe e parave dërguara prej tyre arrin tek familjet. Në këtë mënyrë edhe një reduktim mesatar prej 10 deri në 20 euro për transfert mund të përkthehet në miliona euro kursime totale për familjet shqiptare. Po ashtu kompanitë shqiptare që operojnë me partnerë në BE kanë përfituar nga 7 tetori 2025-s në transferta bankare më të shpejta dhe në kosto më të ulta operative. Këto kursime ndikojnë drejt për drejt në uljen e kostos së transaksioneve dhe përmirësimin e marzheve të fitimit për sipërmarrësit tanë. Integrimi në SEPA ka shtyrë bankat shqiptare të rrisin konkurrencën dhe transparencën. Kjo ka sjellë produkte më të favorshme për qytetarët, klientët e tyre. SEPA është një standard evropian. Antarësimi i Shqipërisë në këtë zonë sinjalizon stabilitet financiar dhe harmonizim me rregullat e Bashkimit Evropian. Kjo rrit besimin e investitorëve të huaj, lehtëson pagesat ndërkombëtare për investime dhe projekte, si dhe forcon integrimin ekonomik të vendit. Ja ku ndoqëm edhe insertin që kishim përgatitur, zonja Bregu, ndërkohë regjia ju lutem me grafikun e parë çfarë është SEPA dhe vërtet doja t'ju pyesja për gjithë qytetarët tanë. Çfarë është SEPA dhe si funksionon ky sistem? Praktikisht në terma jo teknike quajmë Schengeni i pagesave në euro dhe është le të themi një zonë unike e pagesave në euro, ku tashmë bën pjesë edhe Shqipëria së bashku me 40 vende anëtare të Bashkimit Evropian dhe jo. Rëndësia e saj është në të njëjtën zonë unike, këto 41 vende bëjnë transaksione ndërmjet tyre me kosto shumë më të lirë se më parë. Masim që është rreth 10 herë më e lirë dhe praktikisht shumë më shpejt që në terma ekonomik përkthehet në para të kursyer. Pse është e rëndësishme? Është e rëndësishme sepse është një sinjal historik për vendin tonë të vogël,
jo vetëm për rajonin, por për gjithë vendet e tjera të cilat aspirojnë antarësimin evropian, nënkupton një standard evropian në terma të pagesave, pra është de facto një integrim evropian, shumë i shpejtë se sa i vërtet. Doja t'ju pyesja, ne kemi patur deri tani që nga 24 janar 2022, Zona Bregu, një sistem kërkoj ndjes se po përdor për qytetarët akronimin AIPS, që është sistemi i pagesave ndërbankare shqiptare. Dhe edhe ky sistem përpara SEPës na ka kursyer si qytetar me 10 milion euro në këto 4 vite që kur nga 24 janari 2022, pra praktikisht 4 vite e një muaj. Si na ka kursyer, në rast se vërtet na i ka kursyer këto para? Në fakt ka kursyer me 100 miliona euro. Jo 10 milion, kërkoj ndjes. Po? Ideja është që bëhet fjalë për pagesat në euro brenda vendit. Banka e Shqipërisë investoi së brendshmi për aplikimin e një sistemi në mënyrë të tillë që të anashkalonte ciklet të cilat dilin jashtë territorit të Shqipërisë. E thënë me fjalë thjeshta, klientët shqiptar të cilët dëshironin të dërgonin së brendshmi nga një bank në një deg tjetër, qoftë edhe përtej trotuarit, para në euro, u kushtonte shumë më tepër, pra varionin diku deri në 10, 15 deri në 200 euro, praktikisht komisione për të bërë një transfer të tillë. Për të kaluar rrugën praktikisht, se kështu i bie. Para që të kalonin rrugën, dhe normalisht investimi ishte i tillë që Shqipëria të kishte së brendshmi një platformë apo një sistem pagese i cili i mundsonte këto lloje transaksionesh brenda vendit në një kohë më të shpejtë brenda të njëjtit sistem, duke anashkaluar, le të themi, konceptin e bankave korrespondente ose hallkave shumë të stërzgjatura, të cilat kushtojnë dhe marrin kohë duke dalë jashtë territorit të vendit. Në të njëjtin koncept është edhe SEPA, por jo së brendshmi, së jashtmi, që do të thotë nuk ke nevojë më të kesh kaq shumë hallka dhe kaq shumë para që mbeten në secilin prej tyre, por i kursen vendit qytetarëve dhe bizneseve kur transaktojnë. Mund të themi që SEPA është AIPS-ja e 41 vendeve? Me shumë mundësi, po parimi është i njëjtë. Në qoftë se jeni në të njëjtën platformë, e ke shumë më të lehtë që të kesh transaksione më të lira dhe më të shpejta. Në qoftë se ka hallka shumë më tepër, banka korrespondente, banka MØM apo banka e bankës tjetër, normalisht secila prej këtyre hallkave ka një kohë për të cilën e bën, le të themi, filtrin e pagesës, merr para për këtë lloj shërbimi dhe normalisht kushton më tepër dhe merr më tepër kohë. Profesor Spau, a janë ulur realisht kostot e transferteve në euro për qytetarët tanë dhe për sipërmarrësit tanë? Po, normalisht është 1/10, pra e thënë ndryshe. Po, e përmendi dhe zonja Bregu. Janë ulur me 90%, të themi kështu. Shiko, Fatos, më lejo pak të bëj një arsyetim që është edhe gati moral, jo thjesht ekonomik. Ne kemi qenë edhe në kontenitor më të mëdhenj, pra kemi qenë brenda strukturave më të mëdha, po kemi qenë gjithmonë, ose perandorie, po kemi qenë gjithmonë si të pushtuar. Pra, që në perandorin romake, osmane, e kështu me radhë, ose në luftën e dytë botërore, si koloni e dikujt. Dhe mundësia e madhe që është në Shqipërisë këto vitet e fundit është pikërisht që të jetë me të drejta të plota si të tjerët. Pra, me vullnetin e saj, pjesë e përbashkët, ullet në një tavolinë, thot me ose pa inteligjencë fjalët e veta, kjo pak rëndësi ka, por ullet si të tjerët. Dhe kjo është një tjetër tull që shkon pikërisht të ky mur pozitiv, të kjo gjë e re. Dhe veç 27 vendeve të Bashkimit Evropian, kemi dhe vendet të tjera që nuk janë në Bashkimin Evropian, por që në fakt janë në të njëjtën val ose dallgë ekonomike, që është një Europë pak më e madhe. Pra, Zvicra nuk është në Bashkimin Evropian, po është e rrethuar nga vendet të BE-s, ashtu si Liechtensteini, ashtu si edhe Islanda, po të duash, ose Norvegjia. Aty jemi dhe ne. Pra, po jemi dhe ne. Kjo është lajmi pozitiv. Dhe bizneset tona, si pasoj, kanë disa kosto më pak. Sidomos ata që prodhojnë dhe duke marrë parasysh dimensionin e vogël që ka Shqipëria, është e domosdoshme për një biznes që nuk është i vogël që të ketë tregtime jashtë. Qoftë për të importuar një lëndë të parë, qoftë për eksportuar një produkt, qoftë lëndë e parë, qoftë i përpunuar. Pra, sepse nëse do ishin Francë ose Itali, tregjet mund të djesh dhe brenda vendit treg. Por për një vend si Shqipëria është e domosdoshme raporti me jashtë. Nuk është vetëm rasti i Shqipërisë, dhe vende më të pasura se ne po të shikojmë Belgjika ose vendet e tjera, Danimarka brenda BE-s, kanë ato raportet import-eksport, në raport me prodhimin e brendshëm shumë më të larta se një Itali ose një Francë. Gjë që do të thotë që bizneset shqiptare e kanë më të domosdoshme pjesëmarrjen në një platformë ku kushton më pak
transferta e parave ose marrja e tyre, se vëndet e mëdha. Pra, dhe sidomos për vëndet e Ballkanit Perëndimor, kjo është një gjë shumë pozitive dhe shumë e mirë. Në këtë sens, pra edhe brenda Ballkanit Perëndimor, edhe me hapësirat e tjera brenda dhe jashtë Bashkimit Evropian, por në kontinentin evropian në këtë sens. Pra, është lajm shumë i mirë nga gjitha senset, nga një sens moral, pra nga një sens edhe më lejo ekonomikisht krenarie. Edhe krenari. Është edhe krenari. Dhe elementi, pra nuk kemi i vënd që i fundit të shkretët e kështu me radhë, pra okej. Pra dhe elementi tjetër ka dhe një lloj leverdi, jo një lloj, po një qartas një lloj leverdi ekonomike. 10 milion euro. Prej shumë miliona euro që shiko ka një gjë, lajmet e këqija bëjnë me njerë buj. Edhe sikur të jetë një dëm i vogël me njerë del. Ato që janë kursimet, lajmet të mira, gjitha dhe elementet e tjera, sikur duan kohë. I mban letët në xhepa i tjetër dhe nuk thotë gjë. Duket sikur ka turp që kursen, kupton? Një biznes. Në fakt jo, se ashtu kemi dhe kulturën tonë, okay? Pra po duhet të them që është një gjë pozitive. Është gjë pozitive, ka 5 muaj, më fal që po na ndihmon. Dhe në këtë sens ne vetëm janë fillimi zanafillat e shikimit të përmirësimit të situatës. Natyrisht kjo gjë nuk është e mjaftueshme që biznesi shqiptar të rrisë ndjeshëm kompetitivitetin dhe konkurrueshmërinë e vet, sepse ka 1001 hallë dhe probleme, por ky është një problem më pak. Dhe këtë duhet ta themi. Një problem më pak, zoti Sefa, në gjykimin tuaj, ndërkohë i lutem regjist grafikun 3. Pse? Sepse tha me të drejtë profesor Spau edhe zonja Bregu paktën 10 herë, të paktën 10 herë. Pse? Sepse për transferta deri në 20.000 euro, kursimi është 23 herë. Ja ku e kemi edhe grafikun. Eksakt. Komenti juaj. Edhe unë në vazhdim asaj që thanë dy parafolësit, po shtoj dhe një fakt shumë të rëndësishëm. Ne e dim, po nga raportet dhe studimet e Bankës së Shqipërisë, që niveli i remitancave është në këto vite, në këto dekada ka qenë tërësisht i lartë. Kap miliardë e eurove, dhe nuk janë pak, rreth 1 miliard euro çdo vit. Ndërkohë, pjesa më e madhe e këtyre remitancave që emigrantët tonë që janë larguar prej dekadash i sjellin familjarëve shkon për konsum përditshëm. Pra nuk është se këto remitanca që shkojnë për investime strategjike, shkojnë për familjarë dhe për konsumin e përditshëm. Gjë që do të thotë që çdo cent, çdo para, çdo euro e kursyer si pasojë e transfertave në këto është një para e cila shkon në konsum dhe është në të mirë. Shton konsumin praktikisht. Pra jo vetëm është në të mirë të familjeve që ja shton sado pak fuqinë blerëse, aq pak sa mund të shtojë, i le disa para më shumë dorë, nga ana tjetër janë para të cilat hidhen të gjitha në konsumin e brendshëm, sepse përdoren për këtë që... Pra gjitha këto 10 milion euro të paktën një pjesë e mirë e tyre. Eksakt, e cila ndikon gjithashtu po biznesin vendas. Pra është një cikël pozitiv, që në fakt në është e vërtet, ne nuk parajvejmë shumë rëndësi lajmeve të mira, tentojmë të shohim qoftë edhe institucionet të mëdha të vendit tonë siç është banka, ku t'i gjejmë në një cen apo në një lajm negativ, ndërkohë që për këto punët e mira tentojmë që ose të janë shkalojmë ose të mos i vejmë shumë pa. Në fakt ky është një ndër ato mekanizma që vërtet le para shtesë në xhepin e kujdo prej nesh, dhe pothuajse virtualisht, pothuajse çdo familje shqiptare ka të bëjë me familjarë që i ka emigrant jashtë shtetit, dhe pothuajse ndihmohet drejt për së drejtë, pothuajse çdo familje. S'është çuditshit këtë kryer një transakcion qoftë pritës apo qoftë dërgues me vendet Bashkimit Evropian të paktën apo edhe për te apo vendet të tjera anëtarë të CEPA-s. Pra, ndikon edhe në xhepin ton të përditshëm ose shumicës qytetarëve, për mirë gjithmonë. Të shikojmë nëse kjo punë e mirë na erdhi llokum nga goja apo u desh punë me disa vite për ta realizuar. I lutem regjist grafikun 5, duhet ta komentoj së pari me ju zonja Bregu, rrugtimi i vendit ton për në SEPA 2021-2025, pra janë praktikisht 5 vite. Në 2021-shin, Banka e Shqipërisë, institucioni që ju përfaqësoni, nisi punën për anëtarësimin e vendit ton në SEPA. Bëhet pjesë e projektit rajonal për modernizimin e sistemet pagesave në vendet e Ballkanit Perëndimor. Një vit më vonë vjen ai PS-ja e famshme që thamë që ju me të drejtë më korrigjuat, ka kursyer qytetarëve tanë, AICP-ja, ndjes, me 100 milion euro. Pra unë nis herët në kohë apo vonë, çfarë ndodhi në 2021-2022? Praktikisht, le të themi, janë themelet e këtij lloji zhvillimi. Duhet
theksuar që Banka e Shqipërisë nuk ka punuar ose nuk punon vetëm për antarësimin në SEPA, sigurisht është një etapë shumë e rëndësishme dhe historike, por praktikisht i gjithë objektivi i Bankës Qendrore është që të jetë një katalizator i pagesave, kryesisht elektronike, të nxjisi sa më shumë formalizimin e ekonomisë dhe praktikisht në 2021 themelet e vendosjes të këtij lloji zhvillimi kishin të bënin kryesisht me kuadrin ligjor dhe regulativ, gjithmonë në përafrimin me standardet e Bashkimit Evropian, edhe në kuadër të përafrimit për efekt të procesit të antarësimit në Bashkimin Evropian, që do të thotë ligje si goxha largpamse dhe avangarde për kohën, siç ishte ai shërbimeve të pagesave, një transpozim i direktivës PSD2 në Europë, i cili aso kohë sa ishte në fuqi në Bashkimin Evropian, pra në të njëjtën kohë po aplikoi edhe në Shqipëri, që do të thotë ishim goxha në pararoj, bëhet fjalë për një strategji kombëtare, pra jo vetëm e Bankës së Shqipërisë, por e gjithë autoriteteve publike dhe private, të cilat së bashku u angazhuan që të kishin disa objektiva të matshme, përfshirë këtu dhe infrastrukturat, përfshirë këtu edhe edukimi financiar, që kam përshtypjen do flasim më shumë. Sigurisht është sfidë e jashtëzakonshme. Një sër masash, po dy piketat më kryesore sigurisht që janë strategjia kombëtare e pagesave me vlerë të vogël dhe e përfshirjes financiare, sepse nuk ka pagesa digjitale nëse nuk ka individ apo biznese të papërfshirë apo të përjashtuar financiarisht, pra që do të thotë që nuk kanë një llogari bankare. Dhe anasjelltas pjesa e përafrimit ose procesi i përafrimit i cili i vuri të gjitha institucionet, qofshin këto publike apo private, përpara një presioni goxha të madh në kohë dhe në cilësi që të jenë në pararoj. Procesi i përafrimit, 2021-2024 kemi shënuar si bank, keni bashkëpunuar për paketën e aplikimit me ekspertë të Bankës Botërore dhe me institucione partnere në vend. Lista është e gjatë, po ndalimi këtu mendimin e regjisë, ju lutem edhe grafikun 6, pse? Partnerët në vend. Nuk janë pak, po ti shikojmë, i lutem regjisë grafikun 6, nëse është e mundur. Po i përmend Ministria e Financave, Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme, Ministria e Drejtësisë, pra një treshe ministrish, Autoriteti i Konkurrencës, Agjencia e Inteligjencës Financiare dhe Komisioneri për të drejtën e informimit dhe institucionet të tjera. Kthehemi, lutem regjisë, tek grafiku 5, tek pika e 3, pra unë kam dëgjuar që paketa e aplikimit, pra gjithë dokumentacioni që juve keni plotësuar, e përmendet së bashku me partnerët, qoftë me ekspertët e Bankës Botërore, qoftë me këto institucionet partnerët vendase, ishte me 100 faqe, në mos gabon. 708 në mos gabon. Diçka më pak, po i kalon të qindrat. Kështu që me ishte vërtet një punë voluminoze dhe këta partnerë, jo vetëm të brendshëm, por edhe të jashtëm, le të themi që Banka Botërore ka luajtur një rol goxha vendimtar në suportin e asistencës teknike dhe sigurisht në koordinimin me institucionet tjera. Institucionet që u përmendet së brendshme janë në të gjitha entitetet të cilat kanë nga një pjesë shumë të rëndësishme në këtë aplikim për t'i treguar institucioneve europiane dhe Këshillit Evropian të pagesave që po, ne detyrat e shtëpisë si kemi bërë nga kuadri ligjor dhe regulativ, ne tashmë flasim të njëjtën gjuhë me institucionet e pagesave europiane dhe vendi ynë nga kuadri gjeografik, po edhe i zonës ku gjendet, ka të njëjtën rëndësi ligjore dhe teknike si gjithë vendet e tjera të cilat janë anëtarë të zonës SEPA. Dhe kjo ishte detyra kryesisht e Bankës Qendrore që të koordinonte gjithë këtë lloj ushtrimi dhe gjithë këtë lloj certifikimi për t'i dhënë sigurinë e mjaftueshme institucioneve europiane që mund të pranojë Shqipëria. Dhe vlen të përmendet që për herë të parë Shqipëria ishte e para në radhë, kemi qenë të parët e klasës. Të parët e klasës që kanë aplikuar dhe që kanë marrë një miratim të tillë së bashku me Malinezi, po vlen të përmendet që ishte një arritje goxha e madhe në hap me kohën. Kemi përmendur në pikën e 4, po të grafikut 5, zonja Bregu, 2023, pra brenda kësaj periudhe 4 vjeçare, 2021-2024, që si thua unë gjizën ato qindra faqet që sa po thamë, që ishin detyrat e tona të shtëpisë. Plani i rritjes së BE-s, pra edhe pse kemi qenë zonës shëmbullor, ju e thatë, ishin të parët e klasës nga 5-6 e vendeve të Ballkanit Perëndimor, sërish duhet një dritje shile. Dhe këtë në 2023 plani i rritjes i Bashkimit Evropian e hapi. Pra ende pa u bërë vend antar,
financiarisht të trajtohet sikur je. Se kështu i bie. Eksakt, është shumë e drejtë. Ky është prizmi, le të themi, politik, që do të thotë edhe nëse mund të kishim qenë shumë të përgatitur teknikisht apo ligjërisht më parë, nëse nuk do kishim një dritë të tillë jeshile që kombinonte këtë lloj përgatitje, një gjë e tillë nuk do të ishte mundur. Pra kjo tregon një vullnet politik dhe një, le të themi, këndvështrim ndryshe për vendet si Shqipëria dhe rajoni për t'i dhënë një mundësi që edhe për institucionet europiane është e parë, për të parë që vendet të cilat janë proces antarësimi, po që nuk janë ende antare dhe që nuk e kanë euron para, ose le të themi monedhë zyrtare, të mund të jepet kjo mundësi. Kështu që ka pas një vështirësi edhe në këtë lloj përshtatje, sepse edhe për ato institucione ishte herë e parë që të pranonin Herë e parë që na pranuan si të barabartë, nga ana financiare, që s'është e pakët. Kam dy gjëra për këtë. Profesor Spava. Së pari, edhe këtu, ka një çështje. Instrumenti që ju thatë është një gjysmë punë, është një derë e lënë hapur, por ti duhet i bësh hapat vetë. Pra e thënë ndryshe. Bashkimi Evropian thotë, nëse ti bën punën që duhet të bësh, unë të lejoj të futesh edhe pa qenë vend antar. Dhe nga këtu lind një çështje. Më falni, po në çdo rrugë, në çdo kënd, edhe në çdo emision, ju dëgjoni, po erdhi koha që të bëj kjo gjë. Jo, nuk vjen kur koha nëse ti nuk bën punën. Këtë ta sqarojmë qartë këtë gjë. Do të bësh detyrat e tua. Por nëse ti nuk bën punën, nuk vjen koha, të lën aty. Pra, po erdhi koha tani do na fusin tani. Pra, më kupton, pra mirë keq do. Nëse ai student në punën e provimit, që kur thot kur arrin të marrë provimin thotë e mora, jo ma dha. Okej? Pra, çështja është kur arrin vetë. Për ndryshe, ja japin. Por në rastin konkret, Banka e Shqipërisë ishte lokomotiva e këtij treni. Dhe këto institucionet e tjera ishin vagonat. Dhe jo për të bërë me patjetër lavdërimin ose lëvdata të kota, por më fal, të koordinosh të gjitha këto institucione shqiptare. Edhe njërë grafikun 6, janë gjitha ato, 6 institucione. Tani, me thënë të vërtetën, nga institucione që ne kemi, Banka e Shqipërisë historikisht, ka qenë më e mirë menaxhuar në raport me institucionet të tjera. Sepse për ndryshe këtu do kishim probleme jo të vogla financiare. Ka me dekada, sinqerisht, Mateo, që raportet, vëzhgimet dhe vrojtimet e Bankës Së Qendrore janë cilësore. Institucione që ka arritur të mbrohet nga anshmëritë e politikës në sensin e keq të fjalës, okay? Pra, të gjitha institucionet e tjera kanë një eficiencë, po të shikojmë në të 30 vjeçar më të ulët se Banka e Shqipërisë. Dhe, ama problemi nuk është kjo, nuk është të menaxhosh një institucion, është që me anë të këtij institucioni të arrish të menaxhosh për këtë çështje institucionet e tjera, sepse unë kam punuar në ministri dhe shumë ata që punojnë në ministri e dinë mirë se çfarë them, për detyrat që çdo institucion duhet të bënte. Pra, në këtë sens, pra renditja e hallkave, bërja që të tjerët arrin të bëjnë punën dhe marrja me merit e kësaj gjëje është një plus që nuk duhet harruar dhe është në fakt merit është dhe një lloj garancie që mund të ecin merit e Bankës së Shqipërisë, flasim hapur. Dhe nga ana tjetër, pra është një mirë e madhe për ekonominë shqiptare, për bizneset shqiptare, dhe është edhe një mënyrë për ata që ndjekin ekonominë dhe punën ndjekin, për t'u thënë njerëzve që jo nuk është se vjen koha, duhet ta bësh ti punën. Kjo është mesazhi qendror. Por nëse bën punën, nuk është se të tjerët nuk ta njohin. Quhet meritokraci. Edhe këtu në Shqipëri. Ata ta njohin, po sa e njohim ne, qytetarët tanë. Pra këtu, edhe këtu në Shqipëri kemi nevojë çik të kuptojmë këtë sensin e meritokracisë. Nuk është koha që vjen, je ti që duhet punosh. Sidomos për edukimin financiar që e përmendim me drejtë dhe zonja Bregu, por tjetër, më falë. Po, se 30 sekonda të fundit pjesë parë. Nuk është e parë që e them. Bashkë me Moldavinë jemi vendi më ignorant për dijet ekonomike, jo më financiare. Do ta diskutojmë edhe këtë ignorancë që urojmë sa më shpejt dhe sa më gjerësisht të kalojnë në dije. Zoti Sefa, doja jap fjalën, po më njëherë pas mesazheve publicitare për ndarjen mes pjesës së parë dhe të dytë të emisionit tonë.